Tarifa në rrugën e kombit mund të ishte edhe më e ulët se 3.6 euro cent për kilometër, pra më e ulët se 5 euro në gjithë gjatësinë e saj, por Ministria për Arsye Procedurash nuk mund të ribënte një studim fizibiliteti e më pas të hapte nga e para garën për dhënien me koncesion. E gjithë kjo procedurë do të kërkonte kohë, ndërsa kosto e mirëmbajtjes do të rëndonte buxhetin e shtetit. Ky është dhe argumenti i Ministrisë së Transporteve. Në 2014, pasi IFC zhvilloi studimet e nevojshme, i propozoi qeverisë miratimin e tarifës kalimit prej 5 euro. Mbi këtë bazë u nis gara dhe mbi këtë bazë janë hartuar gjithë dokumentat e tjerë të garës, që nga studimi fizibilitetit, kërkesa për parakualifikim, kërkesat për ofertë dhe gjithë dokumentacionet e tjera që lidhen me garën. Ndërkohë, Bergji, nëpërmjet konsulentit Egnatia Odos, ka paraqitur në Ministrinë e Transportit, ku është miratuar në dhjetor të 2015, pra një vit e gjysmë, pasi ishte miratuar tarifa për rrugën e kombit. Ministria pranon se tarifa është propozimi i IFC-s, por në fakt ky është sugjerimi maksimal i saj për shkak edhe të kompleksitetit të veprës publike. Ndërkohë, sipas ministrisë, pagesa do të vendoset pasi firma private të kryejë disa investime, por ajo që mund të thuhet është se nuk janë investime që do ta konsiderojnë këtë rrugë të përfunduar. Fillimi i pagesës për qytetarët do të jetë në një periudhë rreth 6 mujore pas bërjes efektive të kontratës. Që i bie pak a shumë një pritshmëri, ndoshta 6 mujore në vjeshtën e vitit tjetër. Do ndërtoj një urë të re mbidrin, do ndërtoj një nye të re lise të rrugës Kukës Morin, do stabilizoj të gjitha ato skarpadat që janë të pa stabilizuara dhe shkaktojnë probleme për qytetarët që përdorin rrugën. E pastaj do vendoset tarifa? Investimi fillestar shtrihet në një periudhë 4 vjetore. Tarifa do të vendoset rreth 6 muaj pasi të nisë aplikimi kontratës. Pasi të janë kryer këto investimet fillestare, që mund të kryen edhe teknikisht në një periudhë të tillë në sinjalistik dhe siguri rrugore. Sipas marrëveshjes, makinat që ofrojnë shërbime publike nuk do të jenë objekt i pagesës, ndërsa për qytetarët, banorët e zonës do të ketë diferencime të cilat do të specifikohen kur të lidhet kontrata. Edhe pse kanë kaluar 5 ditë nga shpallja e firmës së parapëlqyer, komisioni është ende në pritje të ndonjë ankese të mundshme nga firmat pjesëmarrëse në garë.